Sara, a mund të më ndihmosh ta pastrojmë banjën sot? Është bërë shumë pis. Sara, a mund të më ndihmosh ta pastrojmë banjën sot? Është bërë shumë pis. Patjetër. Ku i ke pastruesit dhe sfungjerin? Patjetër. Ku i ke pastruesit dhe sfungjerin? Janë në dollapin poshtë. Unë do të pastroj tualetin dhe vaskën, ti fërko lavamanin. Janë në dollapin poshtë. Unë do të pastroj tualetin dhe vaskën, ti fërko lavamanin. A duhet të përdor ndonjë pastrues për kokën e dushit? A duhet të përdor ndonjë pastrues për kokën e dushit? Po, përdor atë kundër gëlqeres, është më i fortë. Po, përdor atë kundër gëlqeres, është më i fortë. Kur të mbarojmë, do të laj edhe qilimat e banjës. Kur të mbarojmë, do të laj edhe qilimat e banjës. Faleminderit, do të ndihem shumë më mirë kur gjithçka të shkëlqejë. Faleminderit, do të ndihem shumë më mirë kur gjithçka të shkëlqejë. Së bashku do ta kryejmë shpejt. Së bashku do ta kryejmë shpejt.